Alicia Erika dhe Adolfi, një treshe fantastike, por unë shoh elemente shumë të veçanta që ka Adolfi, të cilit jo vetëm të tjerët në grupin tim, por në të gjitha grupet në këtë The Voice Kids nuk i kanë. Ndaj dhe kisha shumë dëshirë që të vazhdoja punën me të. Kam dëshirë të jap edhe një mundësi Adolfit. Jam shumë i lumtur që jam të ne të ftaje, sepse përveç me u bezua me vërtet shumë gjithë familja ime. A i ka nevoj pak për motivim në momentin që e merë, ta kthen 10 fish. Dhe këtë gjë unë e shoh si diçka shumë të veçantë. Vazhdoj me Adolfin. Aro! Aro, ti do jesh për natën tonë, do jesh Mogli. Me këngën I Wanna Be Like You. Zgjodha këngën I Wanna Be Like You për Adolfin, sepse e shoh shumë afër karakterit të ti. Ndihem shumë mirë me këngën, sepse është një këngë stil dhe mua më pëlqen shumë këngët stil dhe mendoj që më përshtatet shumë. Bravo, Adolfi është shliruar. Ai vure re që ka hequr edhe atë crown sikur e kishte në all çik, kështu ka filluar të ndodhur me ty. Ha? Ka bërë prova për pasqyrë. Shumë mirë, bravo, bravo. Në fillim e kam kritikuar Adolfin që duhet jetë pak më aktiv, por tani problemi im është që ta frenoj pak. Sonte në mbrëmje do jetë më energjik se kur. Je shumë mirë, po e shoh që u lodhe pak. Do bëjmë një gjysore për një orë para shfaqjes sonte në mbrëmje warm up vokalice, okay? Që ti jesh sa më i hapur vokalisht. Tani ru nuk dua që të flasësh fare më. Fare. Derisa të mblidhemi dhe të bëjmë ato leksionet warm up para se të fundosh, dakor? Përshëndetje, unë jam Jeri Amcani, për të ndjekur të gjitha videot e The Voice, atëherë klikoni këtu.